Me lot në sy dhe të pafuqishëm, kështu shfaqen para kamerave banorët e Shkozës, pas ndërhyrjes së IKMT-s gjatë natës ku shem një banesë. E dëshpëruar, Drita Duki tregon se si pa t'i shembej para syve banesa e ngritur me mundim dhe vështirësit me të cilat i duhet të përballet. Në orën 5 në natë s'kanë ardhur, masi kanë rrethuar shtëpinë, ne na majtën të izoluam që aty desa u shëm shtëpia, s'keshëm kurrë me bë, kurrë me bë. Na s'kërkuam ndonjë gjë të madhe, thjesht tham të paktën shpenzimet tona me ndaj dhonë. Jo, dashën me na sjell dje një letër dore, bashkë me i zhub, 5 milionë që. Po, shtëpia ndërtim pa leje, edhe duhet me paguë. S'kena ku me i morë, me pas 6 lekun gjenj shtëpi tjetër bilet paktën me shërofë. Na nuk kena, qa të bojmë, nuk e di as vetë. Edhe fshinjët e saj janë tronditur nga ajo që ka ndodhur gjatë natës së mbrëmshme, ndërsa tregojnë edhe momentin e arrestimit të djalit 24 vjeçar të Drita Dukit, i cili kundërshtoi policinë. Kemi pa këtu komplet zi policia, çunin që e merrte policia të i ra dajak sa mundte. Unë sot jam pa punë, burrin e kam pa punë, momentalisht po jetoj te vllai. Kriminal tjetër nuk trajtohet kështu. Nga kjo banesë ka mbetur vetëm kjo gremav, ku tani luajnë fëmijët. Kjo e moshuar pret me lot në sy që edhe banesa e saj të shembet. E pafuqishme përballë kësaj situate, ajo thotë se nuk di ku t'i drejtohet dhe ku t'i strehoj fëmijët e djalit të saj të mbetur jetim. Kam jetima, kam njerëz smur, invalid dy kam shtëpi. Ku më shku? Çfarë shteti ja ky? Ky so shtet. Në këtë zonë do të shembën disa banesa, të cilat janë të palegalizuara në funksion të projektit për zgjerimin e unazës së madhe.